Të dashur e nderuar miq, antarës i mbazan të LSI-s. Në këtë fillim viti duhet anisë sot fjallën time me urim i gëzuar vitin e ri 2020, qoftë një vitin bardhë i begat për familje tuaja, por dhe familje të gjithë shqiptarve kudo që janë. Ne nisim të vit të ri politik me konventën e Tiranës. LSI nisë kështu aksionin e saj politik me organizimin e gjitha strukturave të saj, organizim që do të përkojë me zgjedhje politike, që ne besojmë se do të jenë të shpejta, sepse janë alternative vetme e zgjidhjes krizës së rëndë që ka mbërthyer vendin, e që realizimi i tyre në kushte normale, larg vjedhjes, shitblerjes e korrupsionit, do ta kthejë Shqipërinë në një vend normal krahas gjithë vendeve të tjera europiane. Kriza që ka mbërthyer vendin është një krizë e thellë që ka përfshirë gjitha strukturat e ekzekutivit, por edhe legjislativit. Por mbi të gjitha, është një krizë e madhe besimi dhe shpresës, që ka çuar largimin masiv të shqiptarëve nga vendi. Çdo ditë vitit, zhgënjimi i shqiptarëve, i qytetarëve shqiptar, bëhet gjithnjë më i madh e më i thellë, kur shikojmë paqartësinë e perspektivës nga mungesa e vendeve të punës, nga shpërdorimet e shumta zyrtarëve të shtetit, nga BPP-t dhe koncesionet që kanë marrë një shtrirje të paimagjinueshme. Janë shumë treguesit negativ qeverisë, që po keq drejton vendin prej disa vitesh, duke mos shënuar asnjë rezultat nga premtimet kur erdhin në pushtet. Na takon ne si LSI, si forcë politike progresiste, por dhe gjithë frontit opozitar, që drejtojmë dhe të çojmë përpara aksionin e nisur që nga viti 2017. E që kulmoj me protestat masive kundër qeverisë rilindjes të vitit që sapo lan pas. Ne me strukturat tona do të bëjmë gjitha përpjekjet që të arrijmë objektivat tona duke ngjallur shpresë se ky vend, Shqipëria jonë e dashur, mund të bëhet duke punuar fort e me ndershmëri secili në frontin e tij. Para të qëllimshme ose jo. Forca e LSI-s mbështetet të antarësia jonë, të trinjë të trejat që janë e ardhmja e vendit dhe që mund të bëjnë mrekullira me energjitë e tyre. Ne kemi besim të plotë që do të kemi mbështetjen tuaj për të shërbyer për parimit vendit dhe për misimit të jetës e kthimit të shpresës. Edhepse si deputeti zgjedhur dyer në qargun Dibër, Kryesia e LSI-s ka besuar drejtoj dhe të koordinoj organizimin politik të LSI-s në Tiranë. Unë djem i vlerësuar, por dhe i motivuar të krye me ndërgjegje dhe përkushtim të detyrë të vështirë e me përgjësit madhe për fatet e rrugës sonë në të ardhmen. Për këtë falenderoj kryesinë e saj dhe veçanarisht kryetarin e LSI-s, zonjën Monika Kryemadhi, për besimin që patën duke më caktuar këtë detyrë. Shpresoj dalin faqebarën të mision kaq të rëndësishëm dhe mendimin e antërsisë sonë të mrekullueshme. Tirana është qarku më i madh në vend, i cili përfaqësohet me 25% vendeve në parlament, por dhe qyteti kryesor i drejtimit administrativ dhe ekzekutiv. Ndaj sot ftoj jo vetëm antarë dhe simpatizantë të LSI-s, por gjithë ata që duan të jetojnë në Shqipëri dhe si dhe gjithë ata që duan të kthehen e të jetojnë këtu, të angazhohen dhe të bëjnë pjesë në vendimmarrjen dhe ata që me zgjedhjen e tyre si deputet, kryetar bashkish, antar të këshillave bashkiak, të bëjnë pjesë e qeverisjes vendore e qendrore, duke punuar me përkushtim edhe ndershmëri. Lëvizja Socialiste për Integrim, si forcë politike që gjithmonë ka qenë angazhuar në rritjen e stabilitetit, si ato politik, por dhe ato ekonomik, është një forcë politike që mbështetet në marrëdhënien e thjeshtë me njerëzit dhe mbetet gjithmonë një derë e hapur për çdo që vërtet do të kontribuojë ndryshimin e këtij realiteti që jetojmë, duke qëndruar besnike orientimit të saj që nga themelimi. Duke përfunduar shpreh besimin e plot se së bashku do t'ja dalim të riorganizohemi e të realizojmë qëllimet tona në të mirë të vendit, në të mirë shqiptarëve për të përmirësuar jetesën e tyre, për të kthyer besimin, shpresën për një të ardhme më të mirë, që të rinjtë mos braktisin vendin, por ndërtojnë të ardhmen e tyre dhe familjet e tyre këtu.
Personalisht, mendoj se këtë vit që sa po filloi, opozita e bashkuar duhet shënoj një rekord të ri përfaqësimi. Të përfaqësoj pra, me kushte, me çdo kusht dhe me çdo çmim, vullnetin shpërthyes shumicës absolute shqiptarve për një ndryshim rëndësor në çdo qelizë të jetës së tyre. Shqiptarët, mbështetës ose jo të LSI-s, duhet marrë një mesazh të qartë, që opozitarizmi nuk është pjesë e një loje politike, por një betejë sinqertë dhe mirë fill, për një ndryshim të vërtet, ku shqiptarët dhe jo oligarkia në pushtet, të jenë zotër të fateve të vendit. Duke ju falenderuar gjithve, kërkoj t'ja fjalën kryetarës Lëvizjes së Listës për Integrim, zonjës Monika Kryemadhe. Dashur miq, të nderuar anëtar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të dashur shqiptarë dhe shqiptarë që na ndiqni sot. Në këto ditë të para të vitit të ri, të vitit 2020, ju uroj një vit të ri të mbarë, të paqët, të gëzuar dhe të begat për ju dhe të gjithë shqiptarët kudo që janë. Ju uroj këtë vit, i cili do të hapi dekadën e shpresës, dekadën e fitores mbi të keqen, dekadën kundër varfërisë, dekadën e rifitimit dhe të konsolidimit të lirive, dekadën e një Shqiprie pjesë të Europës bashkuar, dekadën që e bën Shqiprin edhe një herë vendin e dashur të shqiptarve, nga e cila ata nuk do donin të iknin kurrë, në dekadën që do t'a kthej Shqiprin realisht shtëpin e shqiptarve. Startimi në këtë dekadë të re është mision i madh dhe i pakthyeshëm. Është një mision që nuk e ndal dot asnjë: autokrat, burokrat, i korruptuar, oligark, kriminal, trafikant, kushdo qoftë. Pasi përball nuk ka asnjë, as 2, as 3, as 4, as 5, as 10, por ka shumicën absolute të shqiptarve që janë ngritur në këmbë për të rifituar Shqiprin, të cilën po përpiqen t'u agrabisin të tjerët. Viti 2020 është fillimi i një dekade ku Shqipëria, familja dhe kombi shqiptar janë dhe do t'jenë të parët. Asnjë dorë zezë nuk mund të shtrihet mbi to, pasi të gjithë shqiptarët së bashku do ta refuzojnë me forcën e rezistencës së shpirtit të tyre. Ne jemi krenar për sot dhe për gjithë jetën do të jemi si njerëzit e dekadës së re, të një Shqiprie krejt tjetër nga ajo e sotmja, që nuk është hall dhe problem vetëm për shqiptarët, por edhe për Ballkanin. Të një Shqiprie e njerëzve të lirë dhe iniciativës së lirë, gjithashtu edhe një shembull për parimi dhe zhvillimi. Kjo dekadë do të flaktej rilindjen e shëmtisë politike dhe morale, rilindjen e shpërbërjes familjes, rilindjen e tradhtarëve të kombit, dhe do të ngrej lart atë detarët e vërtet, të rinjtë talentuar, burrat dhe gratë që mbajnë mbi shpatulla ekonominë e vendit dhe familjet e tyre. Do të ngrejmë lart talentin dhe dijen e shqiptarëve, me të cilët ne krenohemi dhe që sot kemi aq shumë nevojë për ta. Tashmë ka ardhur më në fund dita që të ringrejmë shpresën dhe besimin dhe të rivendosim në pjedestal dinjitetin njerëzor. Sot fillojmë aksionin politik të Lëvizjes Socialiste për Integrim, pasi është mbyllur një vit i gjatë dhe i zymt për shqiptarët, i cili kulmoi me fatkeqësinë natyrore të 26 nëntorit. Ndërkohë,
që varfëria ekonomike u thellua më tej dhe Bashkimi Evropian i tha një tjetër jo Shqipërisë për hapjen e negociatave. Ne sot kemi takimin e parë politik dhe organizativ për vitin 2020. Ne të gjitha jemi. Këtu jemi të bindur dhe kemi besimin se Shqipëria dhe Shqiptarët meritojnë më shumë se çfarë ju është premtuar e shumë herë më tepër se çfarë ju është ofruar në realitet. Ne po lëm pas një vit të vështirë, i cili do të lërë plagë në shpirtin e Shqiptarëve. Viti 2019 do të qënohet si viti 120.000 Shqiptarëve që braktisën vëndin e tyre për të garantuar shkollimin, shëndetësin, sigurin dhe ekonomin për fëmijët e tyre, të cilët nuk i gjetën do të në Shqipëri, por më keq akoma, nuk patën besimin se mund t'i gjenin ndonjëherë. Do t'i hedhim, po t'i hedhim një sy, kalendarit të tranzicionit shqiptar, do të shikojmë që Shqipëria është përballur me dy momente tragjike. Me vitin 1991 dhe në vitin 2019. Këto dy periudha i bashkon e përbashkëta e zbrazjes së Shqipërisë, nga trinj dhe treja, nga filizat e rinj më të mirë, të cilët do të ishin kontribuesit kryesor të rindërtimit të një vendi për të cilin do të ishim krenar. Një vend ndërtuar mbi demokraci, ku sundon ligji i barabartë për të gjithë, ku secili ka mundësi të barabarta për arsimimin, për punësimin, biznesin, ku shteti i garanton çdo qytetari sigurinë e shëndetit të ushqimit dhe të jetës. Këto dy periudha ngjajnë tashmë si dy pika ujë me njëri tjetrin. Në 1991-shin e gjithë Shqipëria, rinia shkollore dhe universitare, ajo punëtore dhe intelektuale, u largua drejt vendeve të tjera në emigracion, për të rikthyer me shpresën ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Pasi përmbysi një sistem të kalbur që kishte hequr të drejtën e lirisë dhe të besimit, të fjalës, të jetuarit, të shkolluarit, të punësimit, një sistem i cili u mori jetën mira njerëzve shqiptar, sepse besonin në Zot, sepse besonin në liri, sepse besonin në vlerat humane, sepse besonin tek liria dhe tek demokracia. Në 1991-shin, shqiptarët u larguan me besimin për të kthyer më pas për një Shqipëri të lirë, demokratike dhe europiane. Sot pas gati 30 vitësh, kemi përsëri një Shqipëri që i largon filizat e saj, por tashmë me trishtimin se përsëri vendi ka një parlament monis, se është kthyer censura dhe heqja e drejtës fjalës, se është kthyer shtetëzimi dhe grabitja e pronës private në përfitim të partisë shtet dhe bandave të saj kriminale. Në eksodin e sotëm, ai që ishte dikur bloku i udhëheqjes, sot është dhëvendësuar me grupimin e rilindjes, të cilët janë pjesë apo përfaqësues të bandave kriminale, që blejnë pushtetin me paratë e pista e që më pas pushteti do t'ju shërbej vetëm atyre. 2019, si viti fatkeqësisë natyrore që goditi Shqipërinë, është edhe një nga vitet më të errta të keq qeverisjes së kaluar. Shpopullimi solli dhimbje në familjen shqiptare, dëmtimin e saj, por dhe plakjen e menjëhershme të popullsisë. Politika jo humane dhe dritshkurtër e rilindjes ngriti taksat për shqiptarët dhe bizneset, dhe si rezultat, me mira biznese u mbyllën. Mbyllja e mira bizneseve erdhi dhe si rezultat i korrupsionit të paprecedent të taksidarëve të rilindjes. Biznesi vendas, por edhe investitorët e huaj, janë lënë në dorë të gjopvëndësve dhe klientëve kriminal të qeverisë. Ndaj Shqipëria sot ka nivelin më të ulët të investimeve të huaja në rajon dhe ka rënë poshtë në treguesit e klimës së biznesit. Kthimi i ekonomisë shqiptare në një lavatriçë të pastrimit parave të drogës dhe trafiqeve ka dëmtuar ekonominë afatgjat, duke shkatruar konkurrencën dhe tregun e lirë. Bilanci i 2019-s na tregon qartasi se kjo është qeveria e dështimeve të mëdha edhe në bujqësi. Ne sot mbajmë vendin e fundit në rajon për produktivitetin e eksporteve dhe për mbështetjen e prodhimit bujqësor. Dhe dështimin për të mbështetur bujqësinë është dështim i cili ka të bëjë me mbështetjen që kjo qeveri nuk i ka bërë gjysmës së popullsisë shqiptare që merret me të. Pasi 80% e kësaj popullsie që merret me bujqësi punon për të ushqyer veten, pra në kushtet e mbijetesës. Por 2019 shënoi vetëm një rritje.
rritjen e pagesës së qeverisë shqiptare për koncesionet dhe oligarkët. Shqiptarët paguan 16% më shumë se në 2018 nga buxheti tyre. Për koncesionet, paguan për koncesionin e sterilizimit 60 herë më shumë se në Gjermani, në Turqi apo në një vend tjetër. Unaza e re prej 40 milion euro, teatri 200 milion euro, dividendi 140 milion euro që u merret buxhetit të shqiptarëve dhe ju falet oligarkëve. Ndose ishte viti i fatkeqësisë së shqiptarëve, rruga Milot Baldren e shumë koncesionet të tjera të cilat do të ishte një listë shumë e gjatë. Ndose ishte viti i fatkeqësisë së shqiptarëve, ndërkohë që sipas shifrave të qeverisë, 10.225 qytetarë flenë në çadra, mbi 3.580 shtëpi dhe godina janë prishur, dhe 3.650 qytetarë duhet të dilnin sot nga vendi ku janë strehuar, sepse ju ka mbaruar afati. E vetmja gjë që rritet janë pagesat e koncesioneve, të cilat shkojnë për klientët e qeverisë. Jo më larg, por dje u denoncua nga kolegët tanë të Partisë Demokratike njëri nga koncesionet, për cilin qeveria ka paguar 8.5 milion euro për punë të pabërë. Pra do të thotë ka falur 8.5 milion euro në 3 vjet. Këtu nuk ka asë humanizm dhe asë inteligencë, që me këto 8.5 milion euro, qeveria shqiptare mund të ndërtonte 20.000 metra katror si përfaqe banimi, ose më sakt 500 apartamente banimi për shqiptarët që jetojnë sot në çadër. Dhe aq më shumë, po të kishim llogaritur faljen që ju ka bërë oligarkëve me dividendin në vitin e kaluar, pasojat e tërmetit të 26 nëntorit, sot do të ishin mbuluar totalisht nga kjo falje e drejt për drejt e qeverisë Rilindjes dhe Edi Ramës për oligarkët dhe koncesionarët e tij. Viti 2019 shënoi edhe një rekord tjetër të trisht, investimin më të ulët në arsim, mbylljen e 10 shkollave në të gjithë Shqipërinë, disa për mungesë infrastrukture, por shumica në zonat rurale për shkak të mungesës së nxënësve. Ne e akuzojmë sot këtë mazhorancë se kjo politike shkatrimi të vendit dhe e qëllimshme është sepse në një shoqëri ku investimi në arsim është i vogël, ka vetëm dy rrugë. Kjo shoqëri ose duhet largohet nga vendi për të shpëtuar ignorancës dhe padijes, ose duhet të nënshtrohet kapjes së shtetit dhe kapjes së ardhmes fëmijëve tyre. Shëndetësia përfaqëson një dështim tjetër spektakolar të kësaj qeverisje. Shëndetësia falas është në fakt alibia e Rilindjes për grabitjen më të madhe të buxhetit shqiptarëve. Nga shëndetësia falas, ajo tashmë për këdo është shëndetësia më e shtrenjtë në rajon dhe detyrimin publik për të shërbyer shëndetit të njerëzve. Kjo mazhorancë ka hedhur tek privati, i cili realizon me pagesë mbi 70% të volumit të shërbimeve që duhet të ofroheshin nga sistemi ynë publik. Pra fjalët janë të tepërta për të përshkruar mungesën e përgjegjësisë, ndjeshmërisë dhe humanizmit të kësaj qeverisje, e cila ka vetëm një qëllim: grabitjen dhe zhvatjen. Më të 8 tetor të vitit 2019, shqiptarët morën dhe një goditje tjetër në ëndrrën e tyre europiane. Joja nga Bashkimi Evropian ishte një shuplak tjetër në fytyrën arrogante të kësaj qeverisje. Një gjë është e qartë: realiteti virtual dhe i gënjeshtër që Rama mendon se konsumojnë çdo ditë shqiptarët nuk mund të funksionojë edhe me partnerët evropian. Ata nuk mund të gënjehen kur shikojnë se si Shqipëria, nga një faktor historik i paqes dhe i stabilitetit në rajon, po kthehet në një provokator të këtij stabiliteti nga aventurat, akrobacitë apo amatorizmi i kryeministrit tonë, i cili në politikë të jashtme jo vetëm që është ngels, po është totalisht i paditur. Ashtu siç e paralajmëroi dhe Bundestagu gjerman me nën kushtet e tij. Tashmë i ka dalë boja fasadës lyer nga Rama se në Shqipëri ka një normalitet politik. Këtë
e din mirë dhe e shprejnë edhe partnerët tanë. Mungesa e dialogut politik, mungesa dhe vonesa në ngritjen e institucioneve të sistemit drejtësis dhe zbatimi i reformës drejtësi, nuk ka më dyshim që ishin përpjekje e Ramës dhe alibia e ti për kapjen e sistemit drejtësis. Me një qëllim të vetëm, ruajtjen e vetes ti dhe të bandës ti kriminale nga dëshkimi për grabitjen dhe skandale në kuris të shqiptarve. Tashmë fasadës i është grisur e gjithë si përfaqja e saj. Europa nuk i tha jo shqiptarve, por i tha autokratit Edi Rama. Nën kushtet që Bundestagu i vuri Shqipërisë janë shumë të qarta. Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, por dhe opozita e bashkuar, ka patur gjithnjë gatishmërin për të realizuar të gjitha kushtet që kanë të bëjnë me hapjen e negociatave. Por si gjithmonë, ka vetëm një person që nuk do hapjen e negociatave. Dhe ky është Edi Rama, i cili nuk do. I cili nuk do që të ketë më shumë Europë në Shqipëri, sepse kështu merr fund uzurpimi i pushtetit dhe vjedhja që ju bën ai çdo ditë shqiptarëve. Boja i ka dalë edhe fasadës së premtimeve të tij tek ndërkombëtarët për reformën elektorale, të cilën po bën çmos për ta zvarritur, por është ashtyr, sepse e di se pa reformë nuk mund të ketë zgjedhje dhe zgjedhjet janë të merriti. Boja i ka dalë edhe karagjozllëku dhe vulgaritetit të Edi Ramës që e shiste si modernizëm. Ne e mirëbesuam dhe më pasën e vlerësuam si përpjekje të tij për të mbuluar padijen apo gabimet. Në fakt, ajo ishte fasada e një plani të mirë organizuar, së bashku me një grup njerëzish dhe oligarkësh të lidhur me të, dhe që rrënjët e tyre shtriheshin në lobet antishqiptare. Sjellja e tij ndaj Kosovës është qartësisht antishqiptare. Nuk mund quhet ndryshe një politik paternaliste ndaj Kosovës kur ky shtet i ri po forcon reputacionin e tij ndërkombëtar. Nuk mund quhet ndryshe promovimi i shkëmbimit të territoreve midis Kosovës dhe Serbisë që copton jo vetëm Kosovën, por i vë zjarrin gjithë rajonit dhe fikshezjarët e tij demagogjike për Shqipërinë e Madhe. Nuk mund të jenë gjë tjetër vetë se destabilitet. Kur Kosova është në kulmin e përpjekjeve të saj për antarësimin organizatat rajonale dhe ndërkombëtare, si dhe për njohje të reja mëtej. Nuk mund quhet vetë se antishqiptare. Një politik presioni ndaj Kosovës për çështje të rëndësishme të marrëdhënies saj me Serbinë, si ajo e taksës. Nuk mund quhet ndryshe angazhimi në nisma rajonale jo transparente, pa qëllime dhe objektiva të qarta se çfarë fiton dhe humbet Shqipëria, Kosova dhe shumë vende të tjera, si e ashtuquajtura mini Schengeni, duke përjashtuar dhe tradhtuar Kosovën jashtë dhe duke fyer publikisht udhëheqësit e zgjedhur të Kosovës. Po ndodh në kohën që Edi Rama është ministër i jashtëm, që disa vende po tërheqin njohjen ndaj Kosovës, dhe jo rastësisht, ndërkohë që miku i tij më i ngushtë në rajon është Aleksandar Vučić, i cili është dhe arkitekti i revanshit ndaj Kosovës. Çfarë duhet bëjë më shumë një njeri kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve, të cilin ta ndërshkoi historia më vonë? Vëllezër dhe motra, Shqipëria ndodhet në një moment kritik të zhvillimit të progresit të saj. Humbja e besimit, ndalimi i emigrimit masiv, blerja e pushtetit me paratë pisa, uzurpimi ekonomisë në pak duar oligarkësh, janë çështje madhore me të cilat ne kemi forcën dhe guximin që të përballemi. Kjo përballje nuk është më çështje politikës, as e partive, apo e drejtuesve tyre. Kjo është një çështje jetike kombëtare. Prandaj ky është momenti ku çdo kush duhet i bëjë pyetjen vetes se çfarë duhet bëjë. Si mund ta kthejmë vendin në shinat e demokracisë dhe shtetit të së drejtës? Si mund t'u kthejmë shqiptarëve besimin se ky vend bëhet, se shqiptarët meritojnë të jenë qytetarë të Europës, ashtu siç janë gjermanët, francezët, italianët, grekët apo kombet e tjera që janë në Bashkimin Evropian? A ka shpresë?
a ka zgjidhje? Po. Më lejoni që në emrin tuaj të them që po. Ka një shpresë të madhe dhe një zgjidhje të qartë. Shqipëria ka vetëm një rrugë. Integrimi në Bashkimin Evropian dhe aleanca e saj strategjike e palëkundur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Serioziteti dhe lojaliteti i bashkëpunimit janë dy elementë tan thelbësor që rrisin dinjitetin e bashkëpunimit të Shqipërisë me partnerët tan dhe që sigurojnë koherencën e një politike të jashtme në të mirë të shqiptarëve dhe të rajonit. Ne jemi sot një popull i vogël, i një vendi të vogël dhe i një vendi të varfër për momentin, në qeverisjen e një grupi kriminal antishqiptar. Por jemi një komb i madh, i një vendi të pasur, që gjithmonë ka gjetur forcën për të ngritur nga buajtja, varfëria dhe diktatura. Sot, në emrin tuaj, unë dua të shpalos fushatën e dyerve të hapurat lësisë, në gjithë Shqiprinë, por jo vetëm në gjithë Shqiprinë, edhe në Europë, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australi dhe kudo. Kam besuar gjithmonë se politika më e mirë dhe mesazhi ynë më i mirë deri më sot ka qenë një shans për të gjithë. Të gjithë e kujtojmë që kjo ishte kredoja dhe slogani ynë në fushatën e vitit 2017. Sfida një shans për të gjithë vazhdon. Dhe një shans për të gjithë në LSI do të thotë që gjithkush mund të kontribuojë. Gjithkush mund të kandidojë. Gjithkush mund të shprehë lirisht ide të reja. Gjithkush mund të garojë dhe të fitojë. Dhe për këtë, dyert e Lëvizjes Socialiste për Integrim janë të hapura. Dyert e LSI-s janë të hapura. Për gjithë ato vajza dhe djemë, të shkolluar kudo që janë, dhe që duan të kontribuojnë për të ringritur sistemin demokratik, atë sistem vlerash dhe meritokracie që shqiptarët në 1991-shin aspiruan. Për atë sistem ku të gjithë jenë të barabartë dhe shtetit ju shërbej qytetarëve të ti. Njësoj, pavarësisht se kujt partije i përkasin, familjeje, feje, apo race, në emër të Lëvizje Socialiste për Integrim, në emër të Shqipërisë, në emër të dekadës së re, ne sot ofrojmë 15 vitet e punës dhe të përkushtimit të themeluesve të Lëvizje Socialiste për Integrim, të gjitha atyreve që janë këtu apo jashtë kësaj sale, investimin e 5 brezave të trimve të Lëvizjes Rinore për Integrim, që janë shpirti, energjia dhe ardhmja e familjes sonë politike. Në ndritën e dekadës së re, ne e ofrojmë këtë investim për çdo që ka dëshirën, vullnetin dhe aftësin për të përfshirë në listat e partisë tonë, për të garuar dhe për të bërë pjesë në angazhim dhe në kontributin e tyre nga kandidat për deputet, kryetar bashkie, këshilltar, antar në komisionet politike pranë Lëvizjes Socialiste për Integrim, në forumet drejtuese apo dhe të konkurojnë për drejtues të degëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në gjithë Shqipërinë. Në emër të dekadës së re, ju ftojmë ju, pedagogëve të rinj, plot energji dhe dije, të angazhoheni që asnjë të mos ju kërcënoj më me vendin e punës. Ejani dhe së bashku të dreqim gabimet e mëdha që janë bërë në arsim. Të japim shpresë rinisë studentore dhe bashkë të ndryshojmë këtë realitet të hidhur, ku sot studenti trajtohet si klient dhe jo si e ardhmja e ndritur e një kombi. Ejani ju mjek të rinj, së bashku me humanizmin dhe përkushtimin tuaj, të ndryshojmë sistemin e antivlerave të ngritur sot nga të paaftët dhe arrogantët, të cilët fatkeqësisht drejtojnë mjekësinë shqiptare. Ta bëjmë së bashku shëndetësinë, ashtu siç duhet të jetë në fakt, një shërbim mjetik dhe cilësor ndaj qytetarëve dhe vlerësim për mundin dhe djesën tuaj, dhe jo një makineri fitimi për koncesionarët e PPP-ve korruptive të obortarëve të qeverisjes. E janë ju ekonomistë të rinj, që së bashku me idetë tuaj inovatore dhe dëshirën tuaj për reformim, të ndryshojmë të sistem të kalbur dhe korruptiv për t'i dhënë frymarrjen e munguar ekonomisë shqiptare. Të çlirojmë tregun
energjitë prodhuese dhe investuese të zëna sot prej fyti nga klientët e qeverisë. Tenderat e paracaktuar, mungesa e garës dhe nga një sistem tatimor që e sheh biznesin e ndeshëm, sidomos atë të voglin dhe të mesëm, si një armik të pushtetit të oligarkëve. E janë ju agronom dhe veteriner, së bashku me sakrificat dhe dashurin tuaj, për tokën dhe prodhimet shqiptare, të ringrem bujqësin shqiptare, të hartojmë strategjin dhe një program konkret dhe të qartë për subvencionimin e fermerve, të ndalim hemoragjin e frikshme të praktisjes së tokës, së serave, të vreshtave dhe të kulotave. Fermerët dhe plektorët nuk janë thjesht prodhues, por ata janë shtylla kurrizore e një kombi. Të shpërtojmë fermerët dhe prodhimet e tyre nga konkurenca e padrejtë e produkteve të importit që vjen për shkak të politikave antikombëtare të qeverisjes së rilindjes. E janë jurist të rinj që të kontriboni me përgatitjen dhe ndeshmërin tuaj për të bërë dhe implementuar një reform të vërtet dhe të pakapur në drejtësi. Një reform të vërtet dhe të pakapur në drejtësi e theksoj, sepse vetëm transfuzioni i gjakut tuaj të ri mund të shëroj dhe të shpëtoj këtë sistem drejtësie. LSI-ja ka qenë dhe do të mbetet një familje e madhe ku të gjithë mund të rriten, mund të afirmojnë dhe mund të kontribojnë. Nga ky vizion politik i gjithë përfshirjes që ka sjellë LSI-ja, që prej themelimit të saj, sot ne kemi pjesë në strukturat tona drejtuese dhe përfaqësues partisë profesor të nderuar si profesor Shezai Rokaj, Nora Malaj, Edmond Panariti, Eltion Alimi, Adela Sheraj, Luish Turmalaj e shumë të tjerë. Sot LSI ka në gjirin e saj intelektual të rinj, të cilët janë shkolluar në universitetet më të mira perëndimore, si Klajda Gjosha, Erisa Gjigjo, Roni Telegrafi, Redi Leshi e shumë e shumë të tjerë, apo të rinj me vullnet dhe energji, dhe me dije si Kejdi, Floida, Klevi, Eriona, Endriti e shumë të tjerë. LSI ka një sfidë të saj, atë të aktivizimit dhe të energjisë rinisë shqiptare në shërbim të dekadës së ndryshimit dhe të shpresës. Ndërkohë, po krijohet dhe rrjeti i miqve të LSI-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Britani dhe në Bashkimin Evropian, sepse shumë djem dhe vajza shqiptar janë shkolluar dhe punojnë jashtë dhe duan të jenë kontributor aktiv të dekadës së shpresës dhe të ndryshimit në Shqipëri. Shërimi i Shqipërisë nga sëmundja e rilindjes kërkon vizion, kërkon aftësi, kërkon profesionalizëm, kërkon dëshmëri. E kush më mirë se ne dhe të gjithë së bashku që kemi vendosur Shqipërinë të parën për para çdo gjoje mund të realizoj këto. Për të ringritur Shqipërinë, për të lartësuar kombin, për të sforcuar familjen shqiptare, ne duhet të çrrënjosim pushtetin e të paaftëve, mediokrëve, arrogantëve, sharlatanëve dhe tradhtarëve. Ne duhet të ringrem shtetin e specialistëve të zotë, profesionistëve të aftë, që udhëhiqen nga dia, që besojnë vetëm tek ligji, dhe besnikëria e tyre ndaj adheut është e shenjtë. Dhe ne, së bashku, mund të mundemi të realizojmë këtë aspirat kombëtare. Shqipëria po lëngon padrejtisht nga sëmundja e rilindjes, ndaj shërimi i saj nuk pret. Duhet të ndodhë tani. Duhet të ndodhë tani shërimi i Shqipërisë, e cila është shtëpia e shqiptarëve. Viti që sapo kemi hyrë, 2020, do të jetë viti i rezistencës dhe i fitores së pa diskutueshme në përballjen tonë me klanin e tradhtarëve të interesave kombëtare, me grupet e hajdutëve të votave, me uzurpatorët dhe shkatruesit e ekonomisë vendit, me krimin që ka fytyrën e rilindjes, sepse ne jemi sot shumica absolute e padiskutueshme e shqiptarëve. Kjo sëmundje e rëndë, e cila po gryen dhe po asfikson, po i merr frymën, po e mpak dhe po e plak Shqipërinë, ndaj është detyrë patriotike e çdo shqiptari për të kontribuar në shërimin e kësaj të keqeje. Çdo orë dhe minutë është shumë e çmuar.
Prandaj për asnjë çast s'mund të flem të qetë përballë Shqipërisë që lëngon. Çdo sakrificë jona nuk është asgjë për të shpëtuar Shqipërinë nga sëmundja e rilindjes. Ne së bashku do ta fitojmë pas një diskutim përballjen me të, sepse kemi shpirtin, kemi forcën, kemi idenë, kemi zgjidhjen, sepse ne sot jemi shumicë absolute e shqiptarve që duan dhe e kemi vendosur Shqipërinë të parën. Rrugëtimi ynë në dekadën e shpresës dhe ringritjes kombëtare nis sot, nis tani. Kjo përpjekje patriotike në shërbim të Shqipërisë kërkon burra dhe gra, kërkon të rinj dhe të reja, me kurajë dhe me dinjitet, por mbi të gjitha me integritet. Krenar për familjen, krenar për vendin tonë. Kërkon burra dhe gra, djem dhe vajza, të cilët besojnë se ky vend do të bëhet. Ne jemi gati ta prim Shqipërinë në dekadën e re. Ne dim ta realizojmë këtë. Ne mund ta realizojmë këtë dhe të gjithë së bashku do t'ja arrim qëllimin, sepse me besimin në Zot, me besimin tek njëri tjetri, me besimin në familje, ne do ta bëjmë Shqipërinë shtëpinë e shqiptarëve. Zoti ju rujt ju, Zoti ju rujt familjet tuaja. Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët kudo që janë. Procesin e pajisjes me kartat e reja të antarësisë, ku jo vetëm bëhet rikonfirmimi antarësisë, por dhe ka filluar fushatja prej 3 muaj që antarësimeve të reja. Sot, grupi organizativ i LSI-së ma dha mua të drejtën për shpërndar kartat e para, kartat e reja që janë ka një dizajn të ri dhe më bëhet gjithmonë qefi që gjithmonë grupi ynë që merret i të rinjve sjell gjithmonë ide të reja, sepse ka nevojë për ide të reja, ka nevojë LSI-a për ide të reja, ashtu siç ka nevojë dhe për energji të re dhe për gjak të ri. Kam kënaqësinë të jap kartën e antarësisë Besart Skifterit. Atëherë, dua të them vetëm diçka shumë shumë shkurtër. Dua t'ju falenderoj juve si një lidere e para. Dhe dua të falenderoj Floridën që na ka mbledh gjithëve neve të rinjve dhe na jep një shans sekretar LRI-s. Dhe dua të falenderoj LSI-n si partia e të rinjve. Sara, Sara Ylli Kau. Sara, unë të fash vetëm me emri. Nuk mund të mendoja kur që Fiona Cuka ishte pa kartën e antarësis. Por me sa duket kam bushur moshën dhe apo binde strukturën e partisë për të marrë kartën, Fiona. Atëherë edhe unë si Besi nuk kam shumë për të thënë. Jam shumë krenare që jam sot këtu dhe ndodhem dhe jam pjesë e kësaj partie, që për mua realisht LSI-a është partia e të rinjve dhe dua të falenderoj shumë dhe Monika Kryemadhin për çdo mundësi që më ka dhënë mua
çdo mundësi që do vazhdoj t'i japi edhe çdo të riu dhe të re. Shumë faleminderit. Alicia Mezini. Salani. Doja të falenderoja shumë gjithë juve, LSI-n, Monën dhe gjithë secilin që e bën LSI-n një familje kaq të ngrohtë për gjithë ne. Faleminderit. Warda. Warda Abdullaj. Ne jemi shumë të lumtur që jemi pjesë e Lëvizjes Rinore për Integrim dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Lëvizja Socialiste për Integrim gjithmonë ka treguar që është një parti që i mbështet të rinjt dhe LRI-ja është një forum i cili na mbështet të gjitha. Ju ftojmë të gjithë të jeni pjesë në jona. Bashkohuni me ne, bashkohu me LRI-n. Dua të falenderoj Monika Kryemadhin, dua të falenderoj Lëvizjen Socialiste për Integrim për gjithë mbështetjen që na keni dhënë. Në fakt e kam privilegj edhe të gjithë mundësin dhe t'ju prezentoj, e ndriti ka zjedhur njerëzit të rinjë që punojnë më shumë, por nuk janë vetëm këta, por në fakt janë simboli. Së mund të rëlente jashtë mundësis për t'ja dhënë kartën, një nga djemve të pashtershëm në energji, në organizim, në angazhim, po themi jo liderit, po pse jo edhe lider, edhe kryeministri ardhshëm, Alert Zhurdën, i cili, tek i cili kam parë pasionin tim kur kam qënë gjimnaziste në 91-shin dhe kur themeluam Forumi Rinor Eurosocialist në 92-shin. Falenderoj herë në fillim, Monika Kryemadhin, për shansin që në ka dhënë të gjithë të rinjve, edhe për shansin që jep çdo njeriu. Shumë faleminderit. Në fakt, janë mbi 800 të rinj dhe treja student dhe gjimnazist të cilët në degën e Lëvizje Socialiste për Integrim të Bashkisë Tiranës kanë bërë aplikimet për të antarësuar. Por kjo nuk do të thotë që ndalon këtu. Kjo do të thotë që do të rrisi përgjegjësinë për parim SPAI-ut dhe gjithë kryetarëve të njësive dhe të njësive administrative, të gjithë strukturave drejtuese të Tiranës, po nga Tirana dhe ne të tjerëve në gjithë Shqipërinë, sepse detyrimi dhe obligimi ndaj këtyre trimve dhe trejave, të cilët kanë vendosur për të jetuar Shqipëri, kanë vendosur që ëndrat e tyre t'i bëjnë realitet, duke filluar nga unë e para, Luani, Petriti e të gjithë tjerët me radhë, kemi për detyrë t'i mbështesim fort, të bëjmë që rinia shqiptare të eci për para dhe të marri fatet e Shqipërisë në dorë. Të gjithë këta, të rinj dhe treja, që të bashkohen me motrat e vëllezrit e tyre, që janë kudo për të rikthyer dhe për të ndërtuar atë Shqipëri për cilën kanë ndëruar të gjithë brezat e Shqipërisë. Ja fjallën e Rionës, që t'japi detajet e veta dhe në emër të grupit organizativ, unë ju uroj suksese, do t'akohemi për sëri, sepse ky rrugëtim do t'filloj në gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Ju falenderoj të gjithëve dhe ju uroj një vit mbar me mbarësi për ju, për familjet tuaja dhe për familjet e gjithë shqiptarëve. Do të ndalem shumë shkurt.
në tre momente shumë të rëndësishme të organizimit. Të gjithë ju e dini që kemi hyrë një proces të rëndësishëm si që është ai i antarësimeve. Ndajet në dy faza kryesore le të themi. I pari është për ata që aplikojnë për herë të parë për të bërë pjesë e Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët këtu rreth duhet të tregojmë që jemi një familje vërtet e madhe dhe ku demokracia e brendshme mbi zotron, ndaj duhet i hapim dyert ndaj të gjitha prurjeve të reja, po njëkohësisht ky proces shkon paralelisht me procesin tjetër që është për antarët ekzistues, por që duhet të riaplikojnë për të pajisur me kartat e reja të antarësimit. Njëkohësisht një moment tjetër i rëndësishëm është edhe qendra e votimit, që është qeliza e gjithë këtij organizimi dhe kësaj organizimi tepër të madh, ndaj jeta jonë organizative, por edhe politike, duhet jetë tepër intensive aty, në çdo cep të Shqipërisë dhe në çdo cep të Tiranës që jemi sot. Ndaj ju falenderoj edhe njëherë të gjithëve dhe le ta bëjmë vërtet Shqipërinë shtëpinë tonë. Gëzuar.